Viagra mbush 25 vjeç. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. 25 vjet nga pilula blu. Viagra, ilaçi që ndryshoi terapinë e disfunksionit erektil, u autorizua për shitje më 27 mars 1998 nga FDA, Administrata Amerikane e Ushqimit dhe Barnave. Sildenafil, emri I molekulës që renditet si trajtimi I parë jo kirurgjikal për impotencën, ka ndryshuar këndvështrimin e shumë meshkujve dhe shumë çifteve në mbar botën. Pas Viagrës erdhen medikamentet të tjera, si tadalafil, vardenafil dhe avanafil, më I riu I klasës e barnave për disfunksionin erektil, I cili vepron në 15 minuta. Kur Viagra mbërriti në treg kushton të $7 për një pilul. Mjafton të ta merje si pas rekomandimeve një orë para marrëdhënie seksuale për të pasur një performancë që përzin të ankthet në qarqaf duke I shtyrë gjithashtu, si pas ekspertëve. Me shkujt të kërkonin më shumë ndihmë kundër çrregullimeve seksuale. Nuk është afrodiziak, nuk ndikon në epshin apo dëshirën, është specifik për mos funksionim seksual dhe për këtë arsye nuk duhet të përdoret nga meshkujt që nuk I kanë këto probleme. Rrit efektin relaksues të oksidit nitrik, një kimikat I lëshuar gjatë stimulimit seksual që rrit qarkullimin e gjakut në penis. Kompania farmaceutike që prodhon Viagra, Pfizer, fillimisht krijoi molekulën si një ilaç për sëmundjet e zemrës. Ideja e një përdorimi të mundshëm për trajtimin e impotencës erdhi pasi disa pacientë raportuan ereksione të papritura. 10 vite më parë, në vitin 2013, të dhënat për 15 vitet e Viagrës flisnin për 86 milion tableta të shitura në Itali, duke e renditur të dytën në zonën europiane.